Sottjemino komunën e Lipjanit, destinacioni i sotëm i takon po kësaj komune. Gadimja e poshtme dhe gadimja e epërme në fakt janë dy fshatra, por me qenë se kanë të njëjtin emër, do t'i vizitojmë bashkë. Tani jemi në qendrën e gadimës së poshtme. Kjo është pikrisht lumi i gadimës. Mbrapa neve gurtë që të po shifën, ka qenë lumi ma ngushtuar dhe aty si fëmi kemi qitë gurë dhe balte, bare, barnishtat ndryshme e kemi zonë ujnë për mulla. Dhe i kemi thonë gjiri sefës, është interesant, jo gjiri sefës, por gjiri sefës. I kam thonë gjiri sefës sepse sefa e ka pas shpije që të afer, dhe gjithmoni kemi thonë gjiri sefës. Atu i mila, si ka qenë lumi pasër, si loti, shumë ma i pasër sa tashtë, dhe kështu ka qenë një jetë fëminore jona. Fshati Gadime është një prej fshatrave më të mëdha në territorin shqiptar, jo vetëm Kosovë, dhe ka një të kaluar historike shumë të largë. Ne kemi toponime të ndryshme në këtë vend tipike ilire, për shembull është kodra Murturit, kjo mbrapa neve që është Murturi dhe pjesa tjetër është një thonë si kodra më e madhe. Katuni, respektivisht, shtëpit janë ndërtuara me këtyre dy kodrave, të dyjat janë me gurë. Se Gadimja është e banuar qysh herët, dëshmojnë pozita gjeografike që është rëndë malet dhe Zhegovsit, në anën tjetër ka malet të cilat druri ka shërbi për nevojat ndryshme, kanë gurin që është përdorë për ndërtim dhe në pjesën përindimore kanë fushën e cila ka qenë jashtëzakonisht e nevojshme për jetën e njerëzve të hershëm. Pjesët tjera të banimeve dëshmojnë edhe toponimet cilat e gjisojnë. Pak ma në përendime kemi qafën e kishës, ku dëshmojnë se ka qenë një kishë, por nuk kemi informacione e cilitet ka qenë, a ka qenë e katolik, rritit katolik, apo rritit ortodoks. Kemi lugun e kishës, kemi nga dhime të epërm. Kemi, thash, Murturin, kemi lugun e kukës, toponimet cilat e sot e kësaj dite ruhën. Ky vend banim është i përbëm për disa lagjeve, disa mahalve. Mendohet se lagjet më të vjetra janë lagja e mahalve dhe e tasholve. Të dy këto mahali kanë prapashtesa turke. Bile, fjala mbiemri tashol është jo vetëm prapashtesa, po dhe trungu i mbiemrit është tashguri, sepse i kanë jetu mes dy kodrave me gurë. Dhe Oll është mbiemër karakteristik turk. E ma vonë, kanë fillu të vinë edhe lagjet e tjera, pikrisht në këtë vendin ma të ngushtë që është Gadime, është lagja, për posë lagjës e tasholve, është lagja e lekajve, është lagja e alijajve, është lagja e hoxajve, është lagja e jupajve. Të gjitha këto lagje janë të ardhura më vonë, sigurisht, ky vend banim që u ka afru kushte më të mira për jetesë, ka bërë që ata të gravitojnë prej viseve të ndryshme dhe të stabilizohen në këtë vend. Në këtë fshat, pasuria përmes së cilës e njohin Gadimen të gjithë është shpella e Gadimes, monumenti natyrës me rëndësi të veçantë. Këtu jemi përballë shpellës, respektive në hymje të shpellës, që kjo kodër është gjysma krejt guri, njësa pjesa tjetër duket pak që nuk është guri. Hymja që dikur është në pjesën tjetër, ku ka qenë legenda se këtu ka hyrë lepri me zagar dhe është dalë janjevë. Asë kosë si ka besua se legende. Në gjithë kemi thonë, hajë se është një fjallë populore, por
çdo legend duket se ka diçka, se njerëz krijojnë bash legenda imagjinare. Diçka ka pas. Dhe kjo u dëshmu në vitin 1969, kur vëllezërit Ramosh dhe Azem Aslani, djemtë e Ahmet Aslanit, tu figur kanë hasë në një vrim, vrim jo, po në një hapsirë, bukur të madhe, dhe aty kanë qenë friksuar se çka ndodhi këtu. Dhe prej ati viti i kanë lajmëruar organet jonarë dhe kanë thonë që mos të një gurë, mos se kjo do t'jetë në mbikëqyrën dhe përkujdesin shtetërore. Dhe më kujtohet, si normalist që kam qenë në atë kohë, me vllajin e tyne Samiun, kemi hinë shpellë dhe me një farë llome të minatorëve, dhe nuk kemi ditë që të kthehemi, vetëm jemi kthy me zonin e punëtorëve që kanë punu, se nuk kemi ditë që të kthehemi. Shpella, për mrenda ju do t'a vizitoni, është një mrekulli e veçantë. Këtu ka pas ekspertë ndryshëm të ish Jugoslavis, por edhe ekspertë botërorë, dhe këto karakteristike sajnë stalagmitet dhe stalaktitet e mbit gjitha janë aragonitet, që është vetëm një shpellë, duket në Amerikë, thonë, ka karakteristika të veçanta ku thehet graviteti i tokës. Këto është format ndryshme, do të keni formë të akullit që janë ka thy gravitetin e tokës, dhe askush nuk e din se si ka ardhur deri te thyrja e gravitetit të tokës. Shpella vizitohet nga vizitorë të ndryshëm prej anë kanë botës. Para dy viteve kam pas vizitorë nga Korea e Jugut, me një tiranas, në vërtet me djalin Adem Glavicës, do disa esperantista, dhe kemi vizitu shpellën. Duhet të pranojmë se shpella duhet menagjohet pak ma mirë, duhet ketë një kuadrë profesional, duhet ketë një përkujdesje dhe vazhdushme prej me gjesit dhe në mramje, jo shpella të punon kur që jam mermenja me kuadrë të hujnë, asë një kuadrë së është i këti vendi. Me gjithate, asë një punëtori gadimes nuk punon këtu, është një padrejtësi për këta banorë, për pësaj është një padrejtësi edhe për vetë vizitorët. Sepse, ndryshe do të interpretojnë gadimasit, e ndryshe do të interpretojnë dikush tjetër. Gadimja vizitohet nga vizitorët ndryshme të botës dhe është një pasyrë reale e kulturës tonë, e organizimit tonë, e administratës tonë, e pushtetit tonë. Numri vizitorëve në vit varian vitin nga vit, duke përjashtuar vitin e kaluar që kemi qenë në pandemi dhe ka qenë numri shumë simbolik i vizitorëve, shpellën e vizitojnë rreth 25.000-30.000 vizitorë në brenda vitit. Sezona më e zëna me vizitorë është sezona verore, dhe më thanë muaj korrik dhe muaj i gushtë. Gjithmonë ka hapësirë për rregullime, për përmirësime, për investime. Kemi nevojën më imediate, kemi për shembull për rregullimin e dritave, domethënë sistemit të ri elektrikën brenda shpellës tonë e kemi prioritet. Që shpresoj ta realizojmë sa më shpejt që do të jetë mundur. Tani gjindemi në salën koncertale. Quhet sala koncertale sepse kur është hapur shpella, një shkollë fillore, cila është quajtur Zenel Hajdini, ka mbajtur një koncert këtu me nxënës të shkollës. Por gjithashtu, siç po e vreni edhe vetë, akustika është shumë e zhvilluar në këtë vend, për ndryshe nga galeri tjera dhe për atë arsye e quajmë edhe sala koncertale ose galeria koncertale. Këtu e kemi një quajmë gishti i Viktorisë, faktikisht më përpara kanë qenë
edhe një kristal paralel me këto këtu, ku ka paraqit dy gishta, do më thonë Viktoria, po fatkesisht është dëmtuar thyër nga forcat paramilitare të serbe. Shpela gjatë krijimit, gjatë zhvillimit të saj, ka marrë, kristalet e saj kanë marrë forma të ndryshme, varësisht me kohën si është zhvillu. Dhe disa na ngjojnë me gjërat ndryshme dhe ne ju kemi vu emër, varësisht se si na kanë gjo. Për shembull, këtu mbrapa e kemi që ne i thojmë harta e Kosovës, ku shihet shumë bukur, do më thonë, teritori i Kosovës. Poshtë saj është koka Shqiponjës, me krah të hapur që në njërin krah po e mban Kosovën. Kjo është një fontan dëshirash, vizitorët zakonisht këtu mendojnë një dëshirë dhe e hedhin një monet metalt për t'ju plotësu dëshira. Unë nuk mund dhe me hup këtë rast. Shpela është pasur me ujra toksor, nën toksor, pikus dhe kondenzus. Në këtë vend e kemi uj që është uj liqeni i shpelës, ndryshe quhet edhe liqeni sifonik. Ka pas disa ekspert, disa zhytës para shumë viteve që kanë hyrë mbrenda dhe kanë parë me mjetet ndryshme, kanë bërë matja dhe thuhet se vazhdojnë ky liqen dhe është një sipërfaqe e madhe mbrenda, ku është thellësi dhe gjerësi shumë e madhe dhe shumë e bukur mbrenda, ku ne nuk mundemi me pa u frut në atë pjesën andej. Ujrat në shpel janë ujrat të pastra, të cilat janë testuar laboratorikisht dhe është uj i pishëm dhe është uj shumë cilësor. Tani gjindemi si e quajonet e zemra e shpelës. Pse zemra e shpelës e pikrisht këtu, ky stalagnat këtu që i madh që e sheni, thuhet se gjithë zhvillimi, formimi i shpelës ka filluar pikrisht këtu. Dhe në bazë asaj se sa supozohet zhvillim, sa ku i duhet 1 milimetër kristal për të zhvilluar, kjo shpellë supozohet që është e vjetër 80 milion vite. Kjo shpellë është e kohës paleozolike, që edhe vërteton kohën, do më thonë moshën e saj. Shpella është e gjitha e mërmërt, është e zbukuruar me stalaktite, stalagnite, dhe një stalaktit dhe stalagnit kur bashkohen ato i quajmë stalagnate. Pikrisht kjo është një stalagnat i madh, i zhvilluar shumë i vjetër. Si që thash më herët, ka marrë forma, kristalet kanë marrë forma të ndryshme dhe ne ju kemi vendosur emra. Pikrisht këto lartë e kemi mjekrën e Skënderbeut, të cilën shumë vizitor kur të vinë në shpel kërkojnë që ku është mjekra Skënderbeut dhe kërkojnë ta shikojnë. Tani gjindemi në vendin më të bukur që ka shpela, kjo quhet kopshti dashurisë, sepse pikërisht tu kemi një stalaktit dhe një stalagnit, të cilët i quajmë Romeo dhe Julieta, sepse ju ka mbetur pak për të bashkuar, mirë po për të zhvilluar 1 milimetër kristal, duhet 30.000 vite andaj. Për të bashkuar në këtë rast Romeo dhe Julieta na nevojitet 1.500.000 vite. Gjithashtu, kjo quhet edhe galeria e aragoniteve, sepse kemi një kristal i cili është shumë i rrallë, nuk gjendet në të gjitha shpellat,
Duke si akullt, mirë, por nuk është akull, ky pikërisht quhet aragonit. Një veçori që ka shumë specifike aragoniti, është sepse uji vjen deri në majë të kristalit, por asnjë pikë nuk bjen poshtë, kthehet përsëri lart dhe duke u kthyer lart në atë mënyrë edhe krijohet si kristal në forma të shregullta. Këtu gjindemi në vendin ku është zbulu shpela nga një banori zonës i cilë është shuajtur Ahmet Aslani në vitin 1966. Pikërisht është vendin dështë adhe mëj bukur që ka shpela nga këto kristale të magnetshme të cilat i quen kristale pikuse vajtuse pse shpela nuk është zbuluar më herët. Kjo është e martusi piano, tingulli që e krijojnë përmes goditjeve, ndryshon varësisht nga zbrastia që e kanë brenda. Atëherë këtu jemi para xhamis më të vjetër në katunin nga dhime, për ndryshën nga dhime janë edhe dy xhamis të tjere, një është nga dhime në ma poshtë atje dhe është një nga dhime në epër, apo ma halla epër me që kanë thonë më heret. Kjo xhami është një ndër xhamit më të vjetër në rafshin e Kosovës, dhe nuk e din që në Kaçanik mund të jetë një më e vjetër dhe prej Kaçanikut e deri këtu nuk besoj që ka xhami më të vjetër. Kjo daton sipas Hijrit nga viti 933, që llogaritet me qenë maksimumi viti 1525, 20-25, që do të thotë që është 500 vjeçare kjo xhami. Kjo xhami në kuadrë saj nuk ka qenë vetëm si faltore, por është shërbyer edhe si mësojtore, si mejtep në kuadrët hoxhës që i ka mësu në Zancit, dhe më vonë kjo xhami ka shërbyer edhe për aktivitetet ndryshme politike, sidomos mes dy luftrave botërore dhe pas përfundimit luftës dytë botërore. Në vitin 1925, me 28 nëndorë ditën e flamurit, në këtë xhami është bërë një betim nga nacionalistët shqiptar, e betimi është bërë mbi Kur'an, mbi flamur dhe mbi armë. Dhe në atë betim, janë betu se cili që ka pretendu tjetë antar i ndëshes, është betu në këto tri elemente për të vazhdu luftën deri të qërimi përfundimtar i trojeve tona. Interesante është se në këtë betim ka marrë pjesë edhe Gjon Serreqi,
i cili ka qenë si krishter, por nuk e ka pengua as xhamia, as Kurani, as njerëzit islam që kanë qenë për rrethi, vetëm për çështjen kombëtare. Prandaj, kjo është një madhështi për ne shqiptarët, sepse feja kur nuk ka pas mundësi të na ndon, por kemi qenë unik dhe të bashkuar, ani pse dikush ka pretendu që ta futë si modë shiri këtë ndarje e cila nuk ka ekzistu. Kjo është një pytje shumë interesante. Është kjo ndërtimi tretë. Ndërtimi parë ka qenë me do farhotla, u thëshin këtu njëherë, lune me baltë, dhe ndërtimi tjetër ka qenë me tula, kjo është ndërtimi tretë. Ani pse është ndërtu kjo tempull njërë bukur të mirë, me gjithate po ta keshmi ndërtimin e parë, vlera do të ishte jashtë zakonisht më e madhe. Sepse gjonat sa ma të vjetrajnë, aq ma të qmushme janë. Prandaj, sigurisht se edhe kjo do të tërhiqte ndo një vizitor, sikur se shpela, por me siguri dhe këtu do të kishte vizitor ndryshëm, kur me ndonë se kjo xhami daton që nga viti 1520. Prandaj, këtu na e trajtojmë, une e kuptoj se nuk kemi qenë vigilent së duhet, me qenë se ndërtimin, këtë ndërtim e mbajmen, por ndërtimin e dytë nuk e mbajmen. Nuk e kemi ditë vlerën, qëfar vlerët këtë kë tempull ta këshmi atë gjami, ashtu si që ka qenë me thupra, por do ta kështë e vlerën e vetë. Fatkesisht, nuk kemi arritë dhe ta mbrojmë. Kjo pamje prallore i takon nga dimës së ullët. Ajri i pastërt në këtë pyll ka bërë që banorët ta quajnë ndryshe si mushkrit e vendit. Tu jemi vendin e quajtur Pishat e Gadimës, lirisht mund t'i quajmë edhe mushkrit e vendit tonë të fshatit Gadime. Këtë vend e frekuentojnë shumë persona që të cilët dolin për tejsur, për qëtitur, vinë edhe familje për të organizuar pikniket ndryshme të cilët mendoj që nuk e mbojnë vendin aq pastër sa duhet ta mbojnë. Ky vend meriton që të ketë një përkujdesje pak më të madhe edhe nga institucionet e komunës të Lipjanit, meriton që të ketë investime pak më shumë në këtë pjesë të fshatit, e cili është vendi më i bukur i fshatit. Këtu ndodhemi në një prej lagjeve të Ashkalinëve, sepse përndryshe kemi dy lagje të Ashkalinëve, një Manal që kjo është e poshtmja, të cilët, me të cilët kalujem shumë mirë, edhe gjatë luftës janë shpërgull barabar me neve, dhe janë identifikohen tamon me gjuhe, me adete, me zakone, me tradita të tonat, përndryshe është një komunitet shumë komunikativ. Këtu jemi para shkollës fillore Zenel Hajdini. Nga kjo shkollë ndohen dy fshatrat. Në krahun tim të majtë është Gadimja e poshtme, ndërsa në krahun tim të djathtë është Gadimja e epërme. Në këtë shkollë vijojnë mësimin fëmijët nga të dy fshatrat. Pas shkollës së fshatit, vazhduan për tek shtëpia që është shfrytzuar si shkollë gjatë kohës së luftës. Jena pranë një shkollë e cila një objekt që është shfrytzuar si shkollë pas suprimimit të autonomisë të kushtetutës tonë. Edhe njëherit kjo është paralele ndame e shkollë gjimnazit
është Ulpiana në Lipjan. Edhe paralele ndorë, kur është formua, është uzurpu. Ajo pjesë është uzurpu edhe për shkak ne këna organizu si fshat edhe si me logjë mas shumëti që të vina në këna bisedu me pronorin i cili është Bajram Ibrahimi, është pronori i kësoj shtëpije Bajram Ibrahimi edhe kë është dasht me u transferu diko një shtëpi tjetër dhe këna lëshu këte me 30 umat mësimit. Une si mësim dhanës që kam qenë edhe i do të të në Prishtinë, por ndërku kom majtë edhe mësim plëcus me shukë që i kom majtë këtu urtë mësimit, jenë majtën gjimnazit të Lipjanit, apo gjimnazi Ulpiana. Këtu është zhvillua mësimi do të të deri në kohën kërë ka përfundu edhe lufta, edhe masanej, kjo është shfrytzuar nga pronori, e ka bërë disa adaptime që e ka shfrytzuar edhe për nevojat veta personale. Tani jemi në lagjën e Shaljanëve. Ky vend quhet edhe Lugu i Kukës. Në këto bord të kësaj shtëpie, po mundemi me vret një jetë mrekullueshme të fshatit. Kjo pjesë është përdorë dikur edhe për xhirime, pasi që pasqyron më së miri jetën në fshat. Kja është shqitorja e parë në gadime të i përme që i ka bon furnizimet me gjona ushqimore dhe gjona që ju ka nevojit fshatit prej para 50 viteve të këndej. Në më thonë shqitorja e parë që ka qenë është konë në lojën Limoni, gjithësisht në lojën e Shaljanëve. Kjo është shpia e juna e familjes Limoni që gjatë lufte jena mobilizu dhe gjithë ushtarët e rrëfines në thonë i kina mobilizu edhe i kina përcil në për vijat të ndryshmet të luftës. Edhe roli i kësoj shpia ka qenë që i kina bort oficier e ushtarët gjitha zona, dhe më thonë prej zonës të Pashtrikut i kina bërt përmes Gadimës edhe i kina përcjell deri në Zhegavs.
Pra këtu jemi në pjesën e epërme të gadimës e epërme, do të thotë pjesa përfundimtare e fshatit, dhe prapa neve është një kodër e rrumbull, formë rrumbullakut, formë konike, që është qëtë me emin Gradina. Këtu e në bahu lumtime arkeologike gjatë vitit 1973-74 dhe gjatë hulumtimeve është konstatu se kanë gjetë gjurmë arkeologike cilat datojnë që nga koha e vjetër e gurit, falë një kohën e re të gurit apo neolitit dhe pjesën e vjetër të hekurit apo të bronzit. Që të dëshmon se ky lokalitet ka qeni banuar qysh shumë herët, ndoshta pjesa ma e vjetër që mund tjetë është kjo pjesë që është banuar. Pikrisht ua ka mundësu ky konfiguracioni tokës, mali, fusha, uji, guri, druni, gjitha u kanë mundësu njerëzve që këtu tjetë një banim shumë herë. E nga kjo kodër, fshati edhe e ka marrë emrin Gadime.